Synimi im është që të jepet një rëndësi e veçantë të arkeologjisë dhe trashëgimisë kulturore në Durrës dhe promovimi të turizmit. Dihet që Durrësi është një qytet turistik. Turizmi dhe mbrojtja e trashëgimisë kulturore dhe promovimi i trashëgimisë kulturore, apo më saktë nxjerrja në pah e trashëgimisë kulturore që ne kemi, sepse është një thesar i vërtet, janë, po themi, është gurë themeli i parë për cilin unë do loboj dhe do bëj maksimumin që Durrësi të marrë sa më shumë projekte në këtë fushë. Ndërkohë që pa harruar dhe industrinë, dihet që ne kemi një pozicion strategjik shumë të mirë dhe duhet i vim në dispozicion të gjithë infrastrukturën e mundshme dhe të kemi mundësi që të thithim investimet e huaja direkte pikërisht në Durrës, ku porti i Durrësit është shumë afër, flasim për të dyja portet, si portin e madh, po themi sot, dhe si portin në zonën e Port Romanës, dhe kemi një zonë industriale ose parku ekonomik, po themi, i Durrësit, i cili, me thënë drejtën, nuk e ka kryer funksionin e tur, akoma nuk kanë ardhur ato kompanitë e mëdhaja që ne pretendonim që të vinin, ndërkohë që me lehtësirat fiskale dhe me uljen e praktikave burokratike, jam besim plot që kompanitë e mëdha prodhuese duhet vinë pikërisht në zonën e Durrësit, sepse pozita strategjike është më e mira e mundshme, duke pasur parasysh edhe Tirana dhe aeroporti, po dhe hekurudha që do bëhet, do japin një hov më tej ekonomisë. Vetëm në momentin kur të gjitha operacionet janë gatshme dhe porti i ri i Port Romanës që do kthehet në një port industrial, jo thjesht port i tërgabuar sikurse është sot, gjë që e cila don një studim të mirë dhe don një punë të mirë, vetëm atëherë mund të fillojmë të flasim për kthimin e portit aktual në një port turistik. Pra gjëja e parë dhe më e rëndësishme është ndërtimi i një porti të ri në Port Romano, është e vetmja mënyrë që bizneses mos të vuajnë asnjë minutë dhe asnjë mos kenë asnjë lloj problematike për vazhdueshmërinë e biznesit tyre.